Ti e shikon subhanallahu urtësinë e Allahu xhallahu njerëz. Kur ta udhëzoi Allahu xhallahu njeriu, i ndryshohen dëshirat. Don mu afru ka Allahu, i urren mëkatet, i urren senet e këqija, i ka neveri kufrin, e ka neveri senet e ndyta. Ndërsa para kësajna, para gjendjes së udhëzume, s'ka qenë kështu, ka qenë tarit, i dëbum. As se ka njoftë Allahun, as që i ka ndërësu mëkati, a du bo mëkata, atë e idhru Allahun gjellola, ku shivoni pasaj këto mundrishu? Allahu te bareke wa ta'ala. Allahu gjelle, gjelle wa ala. Kedhalike kuntu min qablu fe menna Allahu aleikum. Fe të bejenu, thëtë Allahu te bareke wa ta'ala. Edhe ju i nikon të devijuar para se me qenë të udhëzuar. Vallaj që kjo ajet është temë në vetë veti. Këdhalike, kuntu min qablu, femenna Allahu aleikum. Ju, o ju njërës, shka i një udhëzu, sahabe ju ka zbit kja jet, edhe ju i një kontë të devijum, zdo me pranu njeri, subhanallah i ladhim, nuk dënë me pranu se ti i udhëzu tash, kje qeni devijuar o ti njeri. E pse ne e be Allah këta jet, ka dal pak, sabër me atë shka i devijum, sabër, se keve dhe ti njëtë në gjendje, e unë të më shirova, ti tash ka ban, ti dënë me shkel ata, dënë mi njëherë me shkel, pse? Normal, se aja është më shiru që Rahmani, na nuk e na të til. Pa Allah, dhe me na edukue, o ju njërës, këdhalike kuntu min qabl, fe menna Allahu aleikum, Allahu juve ju ka dhonë mirësi që i një udhëzue. Mentalitetin që ta ka ndru, Allahu prej të dëbuarit, të afruarit, aj ta ka ndruhe, jo ti. Kër i udhëzu, na datë që ka kini së me udhëzu, para asaj datës e ki ditë që ki me udhëzu, vallaj nuk e ki ditë. Para se me fillu me falë namazë, prej asaj datë që ki fillu me falë namaz me regullësi, me disciplinë, para asaj se ki ditë. Kusht afroj? Kusht Allah dëshirën? Kusht Allah vendosë mërien? Allahu te bareke wa te ala. Allahu gjellua në edukon me këtë sende. Në edukon me këtë sende.